Jemi rikthyer në pjesën e 6 të emisionit me rubriken e shëndetit dhe në fakt ushqimeve. Ne kemi folur shumë për sugjerime dhe për ushqimet më të shëndetshme që ju duhet të përpiqeni paktën të konsumoni. Tema që kam zgjedhur për të trajtuar sot në këtë rubrikë janë 10 ushqime që ndihmojnë në anemin, për të luftuar anemin. Fakt, anemia është një mungesë e rrudhazave të kuqe të gjakut, është një problem që në fakt më shumë femrat e kanë si problem. Dhe ne do ju sugjerojmë disa ushqime që bëjnë mirë për anemin. Në fakt, meshkujt janë ata që edhe në Shqipëri konsumojnë më shumë atë mishin e kuq, femrat ndoshta ndonjëherë edhe kujdesen që mos sa të proj, nuk e di, por e kanë më të theksuar anemin sipas studimeve. Pa, ashtu është, në fakt unë e kam parë si problem gjithmonë këtë dhe nuk kam qenë asnjëherë dakord me nuk mund t'ju ndërhyj ju te gjinia juaj, por thënë drejtën e kam parë gjithmonë si problem këtë kompleksin e vajzave për të padurat frikën se mos po shëndoshen. Ky kompleks lidhet sigurisht me pritshmëritë e djemve. Po jo të tërë djemët i duen vajzat shumë të holla, ka djemë që i duen edhe ndryshe dhe nuk ka si gjithë të keqe këtu. Bashkëpunimi rritet kur marrim shemull për shemull i Irenën me Sandrin të Joven Bregu dhe kur Irena ka turp për e njerëzve tjera, atëherë hapat pjesën e desk workut aty dhe shef atë numrin e çokoladave që ishte racioni 10 ditëve dhe mund t'i hajë çokoladat edhe në pushim, i hanë edhe pa praninë e kujt tjetër, në mënyrë që edhe mos përfundojnë në anemi. Kjo është një prej variantëve. Varianti tjetër është të hani çfarë ju dalin përpara dhe kjo sigurisht me një lloj filtri, po nuk duhet të kenë vajzat probleme të konsiderata e djemve, sepse djemt janë më pak parazgjues se sa duken. I know that for sure. Prandaj me që jemi dhe të ky segmenti emisionit, unë gjera se që ti bëjt thire vajzave që që e kanë prirën për të zbatuar që të hanë dhe mos të dorëzohen edhe stigmave shoqërore cilat shumë herë fatkeqësisht janë edhe nëpër media, disa role, për shembull Ana Kurnikova, teniste e dobët, duhet jemi si Ana Kurnikova, ose Claudia Schiffer është modele dhe unë duhet jemi si Claudia Schiffer. Claudia Schiffer ka një agent komplet tjetër, ka shumë njerëz që kujdesen për të, ka një stil tjetër komplet tjetër, ka ushqime tjera, është në shtet tjetër, etj. Ndërsa këto njerëz të famshëm pastaj shumë herë janë edhe keq informator, prandaj mendoj që njerëzit para se të shohin ata, duhet të shohin se si ndihen mirë me vetë dhe kaq nuk ka pse të marrin shumë që s'duhet. Plus që rrjetet sociale sot janë një mashtrim shumë i madh, ne mund të shikojmë foto të ndryshme që duken perfekt, bukur, por që në fakt janë me Photoshop. Nuk duken, edhe nuk janë në të vërtet ashtu si që mund t'jenë në rrjetet sociale, kështu që nuk duhet të ndikojni të kjo pjesë. Mirë, kalem pak të kushime që bëjnë mirë për anemin, duke filluar nga mishi i kuq, në fakt të mërqia është organi më i pasur me hekur dhe vitamin B, që konsumimi i mishit të kuq që bën shumë mirë për anemin. Një tjetër ushqim janë dhe bimët bishtajore, si fasulja, thjerësat, bizelet, por kini kujdes se në fakt bishtajoret kanë acid fitik që bllokon edhe përthithjen e hekurit, prandaj këshilloj që ato të hahen me ujë, të lihen me ujë në fakt gjithë natën përpara se të gatuhen. Në fakt është e rëndësishme edhe mënyra se si gatuhen. Edhe duhet të jeni më të kujdesshëm. Një tjetër ushqim janë edhe drithrat integrale. Buka e prodhuar me drithra integrale është burimi mirë i hekurit non heme, lloj hekuri që i duhet trupit në rast mungesë të hekurit. Por me gjithë përmbajtjen e lartë me hekur dhe drithrat përmbajnë acid fitik. Prandaj këshilloj që bukën ta prodhoni vetë ose ta bini një në një furrë ku buka prodhohet pasi është bërë fermentimi i brumit. E në fakt furrat dhe përditje bukës në ditët sonë është pak e vështirë sepse nuk e din fare se si prodhohet. Por ne nuk dim shumë gjëra, ne nuk dim shumë ushqime sa janë të brenda fateve, sa nuk janë, por ajo që ne mund të bëjmë, themu, në është organizohemi të protestojmë. Vazhdoj të jemi fansi kësa ide shumë, sepse vendet e zhvilluara, prapë shkojmë të njëtë abiset, vendet e zhvilluara janë zhvilluar vetëm duke protestuar shumë herë dhe në revolucione. Protesta nuk bëhet për kauzat partive politike, protesta bëhet për të rregulluar stilin e jetesës, që ose ne nuk e dim çfarë ham. Ajo që thëti është ekstremisht e vërtet, që nuk dihet kur bëhet buka, me çfarë bëhet, ne vazhdojmë të blejmë bukë për ditë,
Ky është një problem I tmerrshëm. Në fakt problemi është që çmimet janë rritur jo vetëm në Shqipëri, po kudo, por problemi është që paktën të kemi produkte të kontrolluara, sepse mirë që janë rritur çmimet, po paktën të kemi produkte të pakta. Po, ajo, ajo është ideja. Në Shqipëri të lënë për të dëshuar. Ajo është ideja, prandaj është edhe detyra e instancave shtetërore, tash në momentin që instancat shtetërore nuk kujdesen për këtë me ose pa dashje, atëherë është detyra e qytetarëve që ta marrin situatën në kontroll, të përpiqen paktën ta marrin në kontroll dhe Unë nuk shof reagim faktisht, është shumë e çuditshme. Nuk e di se si jetojmë ne dhe pastaj habitemi pse kemi diferenca me shtetet e tjera. Mirë. Veza është një tjetër ushqim me pasur me lëndë ushqimore, një vezë e madhe përmbajnë 1 mg hekur, do më thënë 7% të nevojës ditore për hekur për femra dhe 11% për meshkuj. Vezë ndimojnë edhe për forcimin e kockave dhe ndërtimin e kyçeve, por gjithmonë me sasi. Një tjetër ushqim shumë I rëndësishëm është edhe gjalpi I kikirikut, që është një burim I mirë hekuri, 2 lugë gjelle gjalpi I kikirikut përmbajnë 0.6 mg hekur. Peanut butter. Po. Që përmendet shumë edhe ka një arsye në fakt që përmendet shumë edhe në Amerikën e Veriut. Po, nuk është shumë e shijshëm, por nëse e kombinoni nuk është I shijshëm, është vërtet. Po, nëse e kombinoni ndoshta me ndonjë smoothie ose ta kombinoni me diçka tjetër, ndoshta mund ta konsumoni. Repa e kuqe, që besoj edhe ju e dinit, është një tjetër në fakt produkt shumë I mirë për hekurin, e gatuar ose në formë sallate, është ndër mënyrat më të mira për të luftuar anemin, në fakt ju mund ta bëni edhe në formë lëngu, duke kombinuar me karrotë ose diçka tjetër, është shumë I mirë për hekurin. Repa, bash. Kujdo dhe repa, kam dëgjuar në klasë parë nga një zysh. Në fakt e themi nuk e themi repa. Repka? Nuk e di, s'po më vjen tani. Mirë, një tjetër burim shumë I mirë për hekurin është edhe spinaqi dhe perimet e gjelbërta. Në përgjithësi janë burim I mirë hekuri dhe vitaminë C. Spinaqi përmban edhe fiber, vitamin A, B9 dhe E, kalcium dhe beta karoten që janë të domosdoshme për trup të shëndetshëm. Spinaqin e keni edhe te Popeye, të kartoni vizetimor shumë I famshëm I viteve të shkuara, ku ai forcohet pasi ha dhe kanaqen me spinaq dhe pastaj fillon luftimet. Mendoj që nuk është vetëm për humor, po ka edhe të vërtetë aty dhe siç e thelli ti, ndihmon shumë në forcimin e trupit, sidomos kur ke gjendje që je në situata debolese dhe ku nuk ke forcë. Këto e kam provuar edhe vetë, momentin që ha spinaq regjenerohet forca deri diku. Jo si në variantin e tij, po. Mirë, një tjetër ushqim është edhe shega në fakt, që shumë e mirë, përmban vitamin C, hekur, vitamin A dhe E, si dhe fiber, dhe në fakt ndihmon në zvoglimin e simptomave të anemis, si pafuqia, marramendja dhe humbja e dëgjimit. Kështu që shega është të shumë mirë, tani I ka kaluar pak sezonin, por që një tjetër frut është molla në fakt që ka hekur dhe është pikërisht përmbajtja e hekurit ajo që çon në ngjyrën kafe oksidimin e saj kur e qirojmë dhe ajo bie në kontakt me ajrin. Interesante, në fakt të nuk e dija. Hekuri I mollës përthitet nga trupi sepse vetë molla është e pasur me vitamin C. Banania gjithashtu ka nivele të larta të hekurit për të rriturit, 2 deri 3 banane në ditë ndihmojnë në mungesën e hekurit. Në fakt 2 deri 3 banane janë shumë, nuk e di ai konsumojnë Dy nuk janë, nuk janë shumë dy, po tre janë shumë. Mjalti gjithashtu ka hekur, magnez dhe zinc dhe ngjyra e verdhe e mjaltit është për shkak të përmbajtjes së lartë të hekurit. Kujdes mos I jepni mjalt foshnjëve që sigurisht. Mjalti është diçka që duhet konsumohet, fakt dhe prandaj edhe shumë shëndetshëm. Po, amerikanët kanë edhe shprehen për gvelcë honey. Ka një logjikë aty pas sa I shprehet dhe sigurisht që konsumimi I saj mjaltit jo nivellet larta, sepse është problematik, po nivellet pakta, me gjithmonë të mbanë sportiv. Mirë, në fakt, të ushqime janë shumë të shëndetshme, shpresoj që gjithë ata që kanë anemi ti konsumojnë dhe ti vendosin në praktik. Ne dhe shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi në pjesën tjetër të emisionit me një temë tjetër interesante, kështu që qëndroni para ekranit dhe mos e humbisni.